Shiko, teksa ju flisni dhe tregoni të gjitha detajet për 21 janarin ashtu siç ju e kujtoni, ajo që më bëri përshtypje nga përgjimet e fundit që u zbardhën nga gazetari Hoxha, lidhej me emrin e ministrit të Brendshëm të asaj kohe, zotit Lulzim Basha. Duke parë qasjen se sa shumë ju herë, shumë shpesh keni thënë Amerika e mbështeste Bashën në periudhën që drejtonte Partinë Demokratike e të tjerë me radhë. Sa e dëmtojnë e cënojnë të ardhmen e tij politike, pavarësisht se tani më duket sikur është larguar tërësisht në funksion të qytetarëve, figurën e tij, po mbi të gjitha edhe të ardhmen e tij, qoftë si qytetar, qoftë si politikan. Përfshirja e Bashës në gjithë këtë. Ka një moment politik. Ka një moment moral dhe një moment që lidhet me të vërtetën. Okej. Okay. Ta fillojmë nga vërteta. Ju mendoni se Basha ka qenë ministri i Brendshëm? Vajte 20 vjet gazetare, ti tiktare. Okay. Ke ministri më brëndshëm Basha? Vje Basha ministri më brëndshëm? Para asë një provë, para asë një gjë? Vetëm se ishte bashkë me familjen e Saliut? Por, Saliut, naiviteti Saliut, ju të regova unë ato mënyrat që edhe kine mungesës së dimensionit të burit të shtetit. Këtu duket. Si vë më ministri më brëndshëm njërit pa njërë? Pse? Se e këti të familjes të ndër, miqësi familjare. Ku më në bara? Një para kja. Dhe aji nuk e la asë një ditë që ti ishte ministrin brëndshëm. Kështë që të aji për thua? Pa diskutime, që ku kishtë personitet për kjo ministrin brëndshëm. Pra, që fiti them unë atë dhe një që ti e bërë e ti, aqë më tepër një herë që gardën nuk e drejton ministrin brëndshëm. Po ti e më rarit, jam avokat, nuk jam... Gardën, ku e drejton ministrin brëndshëm, gardën? Ska lidhë e fare. E ka aji direkt. Një leqe edhe si kur ta kishte ministrin brendshëm, s'kishte ministrin brendshëm. S'kishte fuqi. Do thua është i dorofejet apo nuk dorofejet Basha. Basha e bërit vetën, politikisht. Se këtu s'kam se i, për arsyet që ju thash, nuk jam naiv të flasë ndryshe. Kurse aktin e bërë e i, ja kërkoj politika amerikane, largimin e Saliut nga grupi parlamentar, dhe i e bërit. I verë dyllë ishte atë ditë, a e mbamën. Po, e kujtoj. Me zim baj në këmë, pa e bëri. Akt politikë në verë të lartë. Që i soli pasojat më dhaja? Pasojat janë në favor të Shqipërisë. A ti mund t'i kësja pasojat, pa akti është në favor të Shqipërisë, sepse degradojë nuk e mori do të partinë. A më kuptoni? Nuk e kemi para koma. Mirë, për gjukata pëse heshtë? Ja, pra të të shojmë, pëse nuk e kemi para kohë, mos të para gjukata. Gjukëtarët, gjithë problemi e se këta kujtojnë se mbaron koha këtu. Koha juridike zonjë vazhdonë. Këtë më shpjego, të lutem, si avokat. Po e bërë gjukata atë dhe fillon represione populore, ikin burg të përjeqëm ata. E një partin demokratike.